Këmbanat e alarmit për sigurinë janë ngritur nga banorët e fshatit Drenov që ndodhet vetëm pak minuta larg qytetit të Korçës. Sipas tyre, pothuajse çdo shtëpi në këtë fshat është vjedhur të paktën një herë gjatë viteve të fundit, ndërsa autorët rrallëherë janë vënë përpara drejtësisë. Emigrimi masiv ka bërë që shumë banesa të mbeten bosh për pjesën më të madhe të vitit, duke u kthyer në objektiva të lehta për hajdutët. Të moshuarit që jetojnë ende në fshat tregojnë se vjedhjet janë bërë një fenomen i zakonshëm dhe se ndërhyrjet e policisë nuk kanë sjellë rezultatet e pritshme. Dhe në shtëpinë unë isha në Greqi, e kisha të mbyllur, erdhi policia, çfarë bëri asgjë. Po thua se 180 shtëpi janë këtu në Drenov të vjedhura. Shqetësimi ndahet edhe nga banorë të tjerë, të cilët tregojnë se vjedhjet kanë prekur pothuajse të gjitha lagjet e fshatit. Ja kësaj u lodhën, atje më lart janë vjedhur shumë. Nuk numërohen se sa shtëpi janë vjedhur, pothuaj të tëra që janë bosh. Të tëra janë trazuar. Një banor tjetër tregon se familja e tij është bërë disa herë objekti hajdutëve. Shtëpia tonë në 1-2 herë votja, këtu në poshtë kam unë. Lajmërova policinë, e po tha policia çfarë do t'i bëjmë ne tash? Ku ta gjejmë thë? S'ka në lënë në shtëpi pa vjedhur. Nga ana tjetër, policia e Korçës bën me dije se për vjedhjet e ndodhura në Drenov janë proceduar penalisht 2 persona të dyshuar. Gjithashtu uniformat blu kanë bërë apel banorëve që të marrin masa shtesë sigurie, duke instaluar kamera monitorimi në banesat e tyre, veçanërisht në ato që qëndrojnë të pabanuara për periudha të gjata.